të rintit, vetëm për interesat të veta dhe oligarkëve të ti. Edi Rama duhet t'ia dorëheqin me njëherë, sepse ai është bërë zëdhënës i bratja Kariç, i vlezëve Kariç të Vučićit. Në emër të interesave të tyre ai po mbyll, po falimenton të gjithë industrinë e birrës të krijuar në këto 30 vite në Shqipëri, duke lënë pa punë mijëra familje të cilat jetojnë të punësuar në sektor të ndryshëm të kësaj industrie. Dhe këtë e bën direkt vetëm për interesa në kuadrin e Ballkanit të hapur, për interesat vëllezërve Kariç.